Në emisionin Politika Online nga gazetarja Marcela Karapanço në gsh.al, këtë javë ishte e ftuar ish-deputetja demokrate Majlinda Bregu. Me statusin e një detyre të re, atë të sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, Bregu zbulon se aplikimin për këtë detyrë e ka bërë më herët se përfundimi mandatit të saj në parlament, ko kur ishte e vetëdijshme se mund të mos merrte asnjë mandat tjetër. Për të, nuk ka vend për mërzitje, që urimet e ish-liderit demokrat kanë munguar. Ju thosha miqve të mi gjithmonë që dëgjoni, unë e bëra vetë gati daljen time nga parlamenti, se nuk ndej një gojë rehat, domethënë, të paktën për 2-3 vitet e fundit. Por nuk kam asnjë gjë pishman të thënë krejtësisht, sepse çfarë kam thënë, asnjë gjë nuk është se ka rezultuar e pavërtetë. Ju uroj zoti Basha për këtë detyrë. Jo, as nuk e pres. Po nuk ka rëndësi fare kjo pjesë. Mërzitet për këtë fakt që nuk ju uroj se do të jetë një demokrat. Unë jam janë na nxorën jashtë parlamentit, mund ta nxjerrin edhe jashtë partisë, se nuk ka ndonjë çudi këtu fare, se ka parë Shqipëria pafund ohu. Për Bregun qershori duket vështirë që të mbyllet me një lajm të mirë për integrimin e Shqipërisë. Teksa radhit veprimet që ende duhet të ndërmarrin Franca dhe Gjermania, ai u zbulon dhe detaje nga takimi me deputetët holandezë pak javë më parë në Tiranë. E kishin ndarë mendjen se çfarë do të thoshin qysh përpara. Pra pak rëndësi ka se çfarë po dëgjonin. Pra emisioni fakt mbledhës një pjesë ishin me foton e situatave tona fantastike portokalli në parlament, domethënë, të njëri kishte foton e Ditmir Bushatit, njëri kishte foto mielli, dikush tjetër kishte atë tymin që ishte një skenës artistikun të rock and rollit, të Mulin Rushit, domethënë, që ishte para ca kohësh dhe 18 dhjetor. Po me këto foto, pse po me këtë ngjarje mendoni ju se ne do të na bindni? Domethënë, kapen në element të cilët ti nuk mund të marrësh peng historinë e një vendi apo zhvillimin e një vendi nisur nga element sporadik apo ngjarje të cilat të një grupi të kufizuar njerëzish. Zhvillimet e fundit brenda politikës e shqetësojnë Bregun, por nuk mendon të këshilloj asnjë tani që parlamentin e shen nga jashtë. Madje për protestën e së shtunës të opozitës, ish-deputetja duket se kopjon Lulizin Bashën. Unë jam e prirur që të vlerësoj dhe të mbështes çdo lloj forme të protestës normale në një vend demokratik. Nuk ka asnjë gjë të keqe për të shkruar. Merrni pjesë në protestë të shtunës? Jam në një detyrë e cila nuk më lejon, jam vetëm ngrirë si Lulizin Basha.